Policia ka pamë dy të rinj duke vjedhur një makinë në Golem. Policia ka vënë pranga dy të rinj në Kavaj, të cilët u kapën mat duke tentuar të vidhnin një makinë në zonën e Golemit. Gjithashtu mbi dyshimet për bashkëpunim me dy shtetësi të arrestuar në këtë tentativë vjedhjeje, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për një minoren. Reagimi menjëhershëm i policisë ndaj kallëzimeve të qytetarëve për raste vjedhjesh tentuan të vidhnin një automjet, ndërhyrja menjëhershme policisë bën të mundur arrestimi në flagrancë të dy shtetasve. Shërbimet e komisariatit policisë Kavaj menjëherë pas marjes së njoftimit se në Golem disa shtetas po tentonin të vidhnin një automjet, kanë organizuar punën për kapjen e tyre. Si rezultat i ndërhyrjes së menjëhershme, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Kavaj kapën dhe arrestuan në flagrancë autor të dyshuar të këtij rasti, shtetasit M, 36 vjeç dhe M, 19 vjeç, të dy banues në Kavaj. Gjithashtu, mbi dyshimet për bashkëpunimin me dy shtetasit arrestuar për këtë tentativë vjedhje u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin EV, minoren banues në Kavaj. Materialet procedurale i kaluan prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme, njofton policia.